Kryetari i Bashkisë Islame në Prizren me rastin e fillimit të muajit shenjtë Ramazanit në emër të Bashkisë Islame në Prizren ka uruar të gjithë besimtarët islam që me fillimin e këtij muaji të agjërimit, muajit rahmetit, mirëkuptimit dhe muajit përkushtimit Ramazanit ka uruar që ky muaj të sjellë gëzim, begati në shtëpitë e besimtarëve dhe që agjërimi të jetë sa më i lehtë dhe të ketë mirëkuptim sa më të madh ndër vëllazëror. Urojmë të gjithë qytetarët për fillimin e këtij muaji duke i dëshëruar një agjërim të lehtë dhe duke dashur që të kenë sevape të grumbulluara dhe të dalim në bajram të falur dhe të mëshiruar nga Allahu Gjeleshanuhum. Në emër të timin personal dhe në emër të institucionet që përfarsoj, ju uroj të gjithë qytetarët e komunës e Prizrenit për fillimin e muajit Ramazanit, agjërim të lehtë dhe të pranuar tek Allahu Gjeleshanuhu dhe në njëjtën kohë ju njoftojmë që të na ndiqni ne për aktivitetet tona që do t'i mbajmë gjatë muajit bekuar të Ramazanit, në për xhamit tona, në për ligjëratat tona live, në televizionin Besa dhe në kohët e syfyrit dhe në kohët e iftarit me ligjëratat që do t'i mbajmë në xhamin e Sinan Pashës para namazit të drekës çdo ditë me hoxhallar të ndryshëm të qytetit të Prizrenit. Edhe kryetari i komunës së Prizrenit Mitares Kuka me këtë rast pasi që nesër fillon muaji shenjt Ramazanit tha se uroj agjërim të lehtë dhe një kuptim të tolerancës më të madh për të gjithë besimtarët islam. Ju uroj të gjithë besimtarët të fesë islame muajin shenjt Ramazanit dhe ju uroj agjërim të lehtë dhe shpresoj që do të kenë një muaj të cilin do të kalojnë me të afërmit të tyre dhe familjarët dhe me të kalu problemet që i kemi si shoqëni me më shumë solidaritet të cilën nëmë përkujton këj muaj. Sonte është syfyri parë dhe dita e nesme është dita e parë e Ramazanit për këtë vit. Edhe stafi Radio Televizionit të Besa i uron të gjithë besimtarët për këtë muaj të shenjt me agjërim të lehtë dhe të pranueshëm.